I pyetur mbi apelin e ministrit të brendshëm për kreun e prokurorisë së krimeve të rënda, kreu demokrat Lulzim Basha në përgjigje ka një akuzë me dy emra që lidhen me kryeministrin Rama dhe ministrin Xhafaj. Kreu i opozitës ka dalë mesditën e ditës së sotme në një deklaratë për mediat lidhur me deklaratat që bëri ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Ministri i Brendshëm Xhafaj kërkoi drejtuesit të prokurorisë së krimeve të rënda Besim Hajdermata të thërrasë kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha edhe deputetin Sali Berisha si persona që kanë djeni lidhur me poseduesit e ngarkesës prej 613 kg kokainë në Durrës. Basha u pyet nëse do të ishte në gjendje të shkonte në prokurori. Ai u përgjigjë ministri Xhafa po përpiqte ta vendoste prokurorinë në pushtetin e tij. Dhe që mjaftonte të gjurmohej Olsi Rama dhe Agron Xhafa për të vërtetën e drogës së Maminasit. Kjo deklarat, kjo letër është një akt i dënueshëm. I Fatmir Xhafaj, ministrit brendshëm, është vendosja edhe de jure e prokurorisë nën urdhrat e qeverisë, nën urdhrat e ministrit brendshëm. Informacioni më i sigurt që mund t'ia pun për gjetur rrugët e kokainës në Shqipëri është që prokuroria mjafton të gjurmojë Olsi Ramën dhe Agron Xhafajt. Uroj që përgjigja ndaj kësaj pyetje dhe ndaj këtij akti të dënueshëm të mos mjegulloj apo mos shkoj në kurrizë të mesazhit për ekonominë të dhënë nga FMN-ja dhe shqetësimeve që ripërsërita sot me emër të opozitës. Ju falenderoj.